në zgjidhjet që do t'ju ofroj shqiptarëve. E vetmja rrugë për të dalë nga kriza, tha Basha, është krijimi i qeverisë tranzitore dhe mbajtja në një datë e zgjedhjeve të përgjithshme dhe ato lokale. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur në një takim të posaçëm në Shëngjin të ashtu quajturin Këshilli i Veriut, ku bëjnë pjesë të deleguarit politik të Partisë Socialiste në 4 qarqe të Veriut, në Shkodër, Lezhë, në Dibër dhe në Kukës. Burimet bëjnë me dije se gjatë takimit është diskutuar për porosinë që vet kryeministri Rama dha për kryebashkiakët e rinj për të mos larguar punonjësit që kanë punuar në bashkitë e djathta. Pritet që në këto bashki të emërojnë edhe nënkryetarët e rinj, ku një do të jetë grua sipas porosisë së kreut të qeverisë. Partia Demokratike ka publikuar fakte të reja që sipas saj vërtetojnë dënimin në Greqi të kryebashkiakut të Vorrës Agim Kajmakut. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi publikoi të dhëna nga sistemi Teams që vërtetojnë se Agim Kajmaku dhe shtetasi Jorgo Toto kanë të njëjtin numër pasaporte. Më herët prokuroria i kërkoi Partisë Demokratike që t'i vendosë në dispozicion të gjithë dokumentacionin që vërteton dënimin e Kajmakut në shtetin grek. Partia Demokratike ka publikuar dokumente të tjera nga të cilat pretendon se kryebashkiaku i Vorrës Agim Kajmaku, i njohur dhe me emrin Jorgo Toto, ka qenë dënuar në shtetin grek. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Selis Blu Gazmend Bardhi, kjo vërtetohet dhe nga të dhënat e sistemit Teams. Sipas sistemit shtetëror Teams, Agim Kajmaku, që është eksaktësisht personi që shikoni në foto, kur ka patur emrin Jorgo Toto, i datëlindjes 6/7/1971, i biri i Imer dhe Magje ka qenë posedues eksaktësisht i pasaportës me numër Z014847. Kjo është një provë e pakontestueshme. Madje i shton dhe një tjetër element mbi ndryshimin e generaliteteve. Jorgo Toto paraqitet me amësi parashivi dhe atësi thanas. Kjo ka ndodhur sepse në pasaportën e shtetasve shqiptar nuk pasqyrohen të dhënat e amësisë dhe atësisë. Për këtë arsye, në proces verbalin e arrestimit, të dhënat për atësinë dhe amësinë pasqyrohen ashtu siç deklarohen nga vetë i arrestuari. Qëndrimi i Bardhit ka ardhur pas kërkesës që njësia e dekriminalizimit në Prokurinë e Përgjithshme i ka paraqitur Partisë Demokratike për të vënë në dispozicion të gjithë dokumentacionin që vërteton implikimin e Agim Kajmakut në çështjen e falsifikimit të parave në Greqi. Vjeshta duket se do të shënojë nisjen e hetimeve, por zyrtarët e lartë dhe të ashtu quajtur të fortë përmes një videomesazhi Ambasada e Shteteve të Bashkuara shpreh se anëtarët e byros kombëtare të hetimit do të trajnohen nga FBI dhe se do të jenë të aftë që të dërgojnë përpara gjykatës ata që deri dje konsideroheshin të paprekshëm. Institucionet e reja të drejtësisë duket se shumë shpejt do të nisin detyrën. Ambasada amerikane gjatë këtyre ditëve është treguar mjaft aktive në dhënien e mesazheve ku nënvizohet se tashmë askush nuk do të jetë mbi ligjin. Këtë herë përmes një videomesazhi është shpjeguar se çfarë është SPAK dhe detyrat që do të ketë. Në fakt, hetuesit e BK-s do të trajnohen në Akademinë e FBI-s në Virginia. Madje anëtarët e SPAK do të trajnohen në Akademinë e FBI-s në Virginia. Ligji mbi SPAK-un po ashtu kërkon që një komision ndërkombëtar të mbikëqyrë trajnimin dhe përgatitjen e hetuesve të BK-s. Funksionimi i strukturës së posaçme antikorrupsion është e mirëmenduar dhe në mbikëqyrjen e plot prej ndërkombëtarëve. Kryeprokurori i posaçëm i SPAK-ut dhe 2 prokurorë të posaçëm të tjerë do të zgjedhin bashkërisht drejtorin e BK-s. Drejtorit dhe hetuesve të BK-s do të monitorohen llogaritë bankare dhe telefonat për të siguruar që kryen detyrën me integritet dhe pa anshmëri. Duke pranuar se më parë çdo kush mund të ndikojë nga politika apo të ashtu quajtur të fortë, Ambasada e SBA-s shpreh se pas konstituimit të SPAK gjithçka do të jetë ndryshe. Zyrtarët e korruptuar dhe bosët e krimit të organizuar do të japin llogari dhe do të përballen me drejtësinë. Pas shpalljes së mos kompetencës nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, Prokuroria e Dibrës ka regjistruar dosjen 184. Pas këtij vendimi pritet që të hidhet dhe shorti për të përcaktuar prokurori dosjes, ndërkohë që drejtuesja lokale e prokurorisë ka hequr dorë pasi ka konflikt interesi. Prokuroria e Dibrës ka regjistruar dosjen 184 ku do të hetohen akuzat për shitblerjen e votave në zgjedhjet e pjesëme në Bashkinë e Dibrës në vitin 2016. Dosja është dërguar për kompetencë kësaj prokurorie nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila konstatoi se nuk kemi të bëjmë me bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal.
Në fillim të shtatorit pritet të hidhet shorti mes dy prokurorëve pasi drejtuesja e prokurorisë së Dibrës, Esmeralda Cani, nuk do të jetë pjesë për shkak të lidhjeve familjare me një nga personat në hetim për këtë dosje. Bëhet fjalë për Arben Keshin, i cili është kushëri i bashkëshortit të kryeprokurores së Dibrës, i cili doli nga disa prej përgjimeve që u publikuan nga gazeta gjermane Bild. Hetimet për këtë dosje nisën fillimisht nga prokurori i krimeve të rënda Gentian Trenova, i cili u shkarkua nga vetinku dhe më pas dosja e kaloi prokurorit të krimeve të rënda Klodian Braho, i cili shpalli mos kompetencën. Konflikti mes dy prokurorive për kompetencën u zgjidh nga prokuroria e përgjithshme Arta Marku, e cila urdhëroi regjistrimin e dosjes në Dibër. Kontrolli anti-informalitet tashmë do të kalojë në site dhe konsumatorët e mëdhenj të cilët kanë depozita nafte në bizneset e tyre. Zëvendës kryeministri Erion Braçe u kërkoi të gjitha subjekteve që kanë depozitat pa licencuara që të drejtohen autoriteteve përkatëse. Të gjithë konsumatorët e mëdhenj të naftës që kanë depozita karburantesh në bizneset e tyre tashmë do të kalojnë në sitën e kontrolleve në kuadër të aksionit anti-informalitet. Zëvendës kryeministri Erion Braçe paralajmëroi të gjitha subjektet që të veprojnë dhe të regjistrojnë sa më parë depozitat që zotërojnë. Doja të bëja një thirrje gjithë secilit prej tyre, veçanërisht dy kategorive të rëndësishme. Spari atyre që janë konsumatorët mëdhenj dhe që zotërojnë depozita në ambientet e kompanive të tyre dhe që i përdorin pastaj për furnizimin e mjeteve të tyre, që nga dita e sotme deri në fund të muajit shtator, secili prej tyre ka kohën e mjaftueshme të drejtohet organave shtetërore, përfshirë metrologjin ligjore dhe institucionet tjera për të certifikuar kapacitetet e depozitave të tyre sa më parë që të jetë e mundur. Numri 2 i qeverisë theksoi ndër të tjera se janë marrë masa edhe për 3 gjyqtarët që kanë anulluar vendimet e administratës tatimore pa asnjë bazë ligjore. Me dosjet posaçme, Ministrës Drejtësisë, KLG-s dhe operacionet ndërkombëtare të monitorimit, pa diskutim, autoritetet e vettingut, KPK-s, për 3 gjyqtarë, për një prej gjyqtarëve të Tiranës, gjykatës administrative të Tiranës, gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë, i cili ka vendosur për 3 çështje brenda 1 minute. Brenda 1 minute. Gjykatës administrative të Gjirokastrës, i cili, siç edhe jeni edhe ndjeni të këtij fakti, ka liruar nga bllokimi gati 7 ton ushqime të bllokuara nga akuja. Kontrolli i konsumatorëve të mëdhenj të karburanteve është faza e 3 e aksionit anti-informalitet në këtë sektor. Pika e karburantit e Koil është blokuar nga Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial pasi nuk i plotësonte kushtet e sigurisë, edhe pse 4 muaj më parë kjo pikë e tregtimit karburanteve ka rezultuar në plotësim të gjitha kushteve, duket se kontrollet e imtësishme pas shpërthimit aty kanë nxjerrë në pa dhe problemet. Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial ka blokuar pikën e karburantit Lezhë Milot, pak ditë pasi depozita e gazit shpërtheu duke shkaktuar shtat të plagosur. Ngjarja në fakt ka ndodhur 4 muaj pasi Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial, në varësi të ministres Belinda Balluku, kishte arritur në konkluzionin se Eko-Oil plotësonte standardet e sigurisë. Dhe do vazhdojmë me procedurat në lidhje me sanksione me gjop dhe me bllokim të aktivitetit për shkak të cënimit të sigurisë dhe të kushteve teknike në këtë stacion karburanti. Është inspektuar me datë 27/5 dhe në sonte dokumentacioni ligjor dhe nuk ishin vënë re mangësi teknike dhe ligjore. Por pavarësisht sqarimit të Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial, zëvendës kryeministri Erion Braçe paralajmëroi inspektorët që kanë firmosur për këtë pikë karburanti. Të gjithë inspektorët dhe aktet e konstatimit të tyre janë vënë në lupë, po kontrollohen një për një dhe do të mbajnë përgjegjësi deri në fund, jo vetëm ata, po edhe ndonjë ent tjetër, qoftë ky dhe privat, që ka lëshuar vërtetim sigurie për atë pikë karburanti. Megjithatë, tërheqja e inspektoratit në varësi të Ballukut vetëm 4 muaj pasi kishte bërë certifikimin, vë në dyshim edhe akte ekspertizat e tjera. Mbrëmjen e së shtunës në këtë pikë karburanti shpërtheu një depozit me 5.000 litra gaz, ku mbetën të plagosur 7 persona, mes tyre dhe 2 fëmijë, si dhe u dëmtuan 10 automjete që ndodheshin të parkuara aty pranë.
Udhëtarët në aksin rrugor, Poliçan Skrapar, do të përballen me bllokime disa orëshe për shkak se policia e shtetit ka ngritur një postoblok dhe ka ndaluar qarkullimin e mjeteve të gurorave që sot kërkuan të ngjiten sërish malit të Tomorit për të rifilluar punë. Përplasja nisi pak ditë më parë kur gjykata administrative rrëzoi një vendim të Këshillit të Ministrave për shpalljen e malit të Tomorit, park kombëtar, çka e ndalon dhe nxjerrjen e gurit aty. Shumë udhëtarë mbetën të bllokuar për orë me radhë në aksin Poliçan Skrapar pranë fshatit Novaj, ku policia e shtetit ka bllokuar kamionët e firmave të nxjerrjes së gurit. Ky veprim i forcave të policisë, të mbështetur edhe nga FNSH, ka nxitur protest nga pronarët e guroreve, edhe bllokimi i rrugës ka shkaktuar vështirësi në qarkullim. Biznesmenët e gurit nga ana e tyre kërkojnë largimin e policisë dhe lejimin e nisjes së punës në gurore, ndërsa e quajnë bllokimin të kundraligjshëm. Mbi vendimin e gjykatës nuk duhet të dali as shteti as. Përplasje mes institucioneve të shtetit dhe pronarëve të guroreve nisi pasi gjykata administrative rrëzoi VKM-n e qeverisë për shpalljen e malit të Tomorit, zonë të mbrojtur. U ka dhënë të drejtë ligjore firmave të nxjerrjes së gurit dekorativ që të fillojnë punën në fshatin Novaj. S'na kanë dhënë asnjë gjë, asnjë shpjegim nuk japin. Rrinë aty kanë bllokuar rrugën dhe nuk japin asnjë shpjegim. Pak ditë më parë firmat rënë dakord që të mos punonin deri në 25 gusht për shkak të pelegrinazhit në malin e Tomorit, por pas përfundimit kërkojnë nisjen e aktivitetit. Qeveria nga ana tjetër e ka bërë të qartë se do të shkojë deri në fund nismës për shpalljen e Tomorit, park kombëtar që ndalon nxjerrjen e gurit. Gjykata e krimeve ka vendosur masën arrest me burg për një nga të arrestuarit për pengmarrjen e një 24 vjeçari në Greqi. I arrestuari Leonardo Pana nuk e ka pranuar bashkëpunimin, por sipas akuzës ai ka dalë në përgjimet telefonike. Ky është Leandro Pana, i arrestuar një ditë më parë nga policia se në bashkëpunim me 4 persona të tjerë, morën peng një 24 vjeçar në Greqi dhe i kërkoni një shpërblim financiar për ta liruar. Gjykata për krime të rënda ka caktuar për të masën e sigurisë arrest me burg, pas kërkesës së prokurorit Besim Majdermataj. Akuza pretendoi në gjykatë se Leandro Pana ka qenë bashkëpunëtor me 4 shqiptarë të tjerë të arrestuar në Greqi, por avokati i tij dhe veti akuzuari thanë se nuk kishin lidhje me ngjarjen. Ata pretenduan se nuk kanë patur as pak dijeni për pengmarrjen që është bërë në Greqi, por pretendimet e tyre janë rrëzuar nga akuza, sipas të cilës Pano ka dalë në përgjime telefonike që ka komunikuar me personat e tjerë të arrestuar në lidhje me ngjarjen. Në operacionin Korintos u vënë pranga 4 persona në Greqi dhe Leandro Pana në Shqipëri për shkak se akuzohen se kanë marrë peng pas një konflikti banal. Jetmir terrollarin dhe i kërkonin 10.000 euro për ta lënë të lirë. 2 të rinj të arrestuar si autor të zjarrvënies së qëllimshme në malin e Shëngjinit që për 2 ditë dogji disa hektar pyll e rrezikoi dhe zonën e banuar do të dalin nga qelia. Gjykata e Lezhës ka vendosur hetim në gjendje të lirë për Ardit Ujkën dhe Milton Ivanajn. Gjykata e Lezhës ka lënë të lirë 2 të arrestuarit për zjarrvënie në malin e Shëngjinit. Ardit Ujka dhe Milton Ivanaj do të hetohen në gjendje të lirë për akuzat e ngritura ndaj tyre, pasi gjykata vendosi masën e sigurisë detyrim paraqitjeje. Gjatë seancës gjyqësore e cila u zhvillua me dyert të mbyllura, 2 të pandehurit nuk i kanë pranuar akuzat e ngritura ndaj tyre, duke deklaruar se nuk kanë lidhje me këtë çështje. Para togave të zeza, Milton Ivanaj është shprehur se nuk i ka vënë zjarrin malit, por ka njoftuar policinë për ngjarjen pasi kishte frikë se i digjej stani bashkë me bagëtit që kishte. Pasi dëgjoi pretendimet e prokurorisë, avokatëve dhe 2 të pandehurve, gjyqtari Ertan Hayredina i vendosi masën e sigurisë detyrim paraqitje në policinë gjyqësore çdo ditë të martë të javës. Ardit Ujka dhe Milton Ivanaj akuzohen nga policia se i ndezën zjarret për të hapur kullota të reja, për shkak se flakët dolën jashtë kontrollit, u dogjën disa hektar pyll dhe u rrezikuan për 2 ditë zonat e banuara pranë portit të Shëngjinit. Për këtë shkak u bë edhe evakuimi i banorëve të disa shtëpive. Ndërkaq aksioni për shuarje në flakëve në një banesë pranë shtëpisë Muzeut Kongresit të Lushnjës nxori në pa dhe vështirësitë që asin zjarrfiksit për shkak të rrugëve të ngushta. Zjarrfiksit thonë se këtë problematik e kanë edhe në disa zona të tjera të qytetit. Kjo makinë zjarrfikse kishte të vështirë të mburinte pra një banese në flak në zemër të Lushnjës. Rrugicat e ngushta gati pamundësojnë lëvizjen e mjeteve zjarrfikse. Drejtori thotë se këtë problematike hasi në shumë zona të qytetit. Pjesa më e madhe e rrugëve janë vetëm rrugë këmbësarësh
dhe pamundësojnë lëvizjen e mjeteve zjarfikse. Pra, për të ndërhyrë një rast tillë do na duhet shumë mund, shumë njerëz që faktikisht ne nuk i kemi. Banesa që u përfshin nga flakët këtë të martë ndodhet pranë shtëpisë Muzeut të Kongresit të Lushnjës, ndaj ngjarja kishte vënë në alarm zjarfikësit. Pavarësisht vështirësive, ata arritën t'i vënë flakët nën kontroll në kohë dhe shmangën kështu rrezikun e përhapjes. Shtëpia ishte e pabanuar dhe dyshohet se shkak mund të jetë bërë një shkëndijë në rrjetin elektrik. Janë rishtarimet e vjetra. Linja që kalon mbi banesa në këtë zonë të Lushnjës është një shqetësim për të gjithë banorët e zonës, por thonë se pavarësisht rrezikut nuk kanë marrë zgjidhje. Ne do digjemi si mi, dhe kush kemi vajtur, kemi bërë ankesë, kush na përgjigjet. Parkimet e gabuara nga ana tjetër janë një tjetër shkak që vështirëson punën e zjarfikësve krahas rrugëve të ngushta. Rreth 59.000 pushues kanë marrë shërbim mjekësor në qendrat shëndetësore turistike. Drejtori i urgjencës kombëtare thotë se në këtë sezon janë regjistruar 11.000 vizita më shumë dhe 74 raste është dashur ndërhyrja e helikopterit. Urgjenca mjekësore urdhroni. Çdo ditë personeli i urgjencës kombëtare ju përgjigjet mbi një thirrjeve për ndihmë. Këtë sezon veror vetëm në qendrat shëndetësore turistike në të gjithë vendin, 28 të tilla janë kryer rreth 59.000 vizita, 11.000 më shumë se sezonin e vitit të shkuar. Du të kemi parasysh që spitalet tona kanë një mesatar rreth 35-40.000 vizita gjatë gjithë vitit. Ktu jemi te 60.000. Dhe po i afrohemi shifrës rekord që bën që SUT-ja gjatë gjithë vitit rreth 80.000 vizita. Shtash nga analiza ne shikojmë që çdo vit ka një rritje të numrit të vizitave, sepse njerëzit e kanë marrë vesh tani për fatin e mirë që ofrohet shërbimi, trajtohen në këto qendra. Drejtori i urgjencës kombëtare thotë se në 74 raste është dashur ndërhyrja e helikopterit për dhënien e ndihmës. Skënder Brata i shpjegon shërbimet më të shpeshta që janë ofruar gjatë muajve të nxehtë. Virozat e verës, diarrea, të vjellat, temperaturat, traumat e vogla, po për fatin e keq, siç tham, edhe shtimi i numrit të mjeteve dhe i vetë njerëzve rrit dhe numrin e aksidenteve. Dhe kështu që preferojmë që helikopteri shkojë direkt në vend ngjarje, sesa të shkojë kur janë kuptohet larg spitaleve rajonale. Qendrat shëndetësore turistike të Velipojës, Durrësit dhe Orikumit kanë pasur më tepër fluks gjatë këtij sezoni, ndërsa në 28 qendrat në të gjithë vendin kanë punuar rreth 132 mjek dhe infermier. Të djem më shumë se vajza në çdo 100 lindje. Ky është raporti që e karakterizon Shqipërinë të paktën për vitin 2017. Të dhënat e një raporti të organizatës botërore të shëndetësisë e lidhin këtë gjendje me abortin selektiv për shkak të gjinisë, por mjekët e kundërshtojnë këtë fakt. Në Shqipëri lindin më shumë djem se sa vajza. Raporti gjinor i lindjeve në vendin ton ka dalë në pa në një studim me të dhënat e OBSH-s përpunuar nga Our World, në të cilin vihet re se për vitin 2017 kishte 108 djem të lindur për çdo 100 bebe vajza. Këto të dhëna sipas raportit lidhen së tepërmi edhe me abortin selektiv, por mjekët thonë se ky mbetet një hamendësim, pasi ende nuk ka statistika mbi abortin që përzgjedh gjinin. Aborti selektiv, pra që është një abort mbas javës së 12, do të thotë që është mbi limitin e lejuar për të bërë një ndërprerje shtatzanisë në rrugë ligjore, realisht është, të themi, i supozuar, po pak i faktuar. Do të thotë që në qoftë se ekziston si i tillë, nuk bëhet brenda institucioneve ku ana ligjore është absolutisht e kontrolluar. Megjithatë, sociologët thonë se aborti selektiv është një krim që i bëhet shoqërisë. Aborti selektiv është në mënyrë nominale për eliminimin dhe azisimin e fetuseve femërore. Dhe kjo ka bërë që në shoqërinë shqiptare sot kemi zhbalancim me prishje të ekuilibrave midis meshkujve dhe femrave. Mirë, po ky nuk është thjesht problem demografik. Ky është një problem i gjerë social, largimi, mohimi të drejtës për të sjellë në jetë femrat. Në raport me vendet e rajonit, por edhe në Europë, Shqipëria ka një raport më të lartë. Kështu Majlizit e Bosnjë-Hercegovina ka një raport prej 106 djem të lindur për çdo 100 vajza, ndërsa në Maqedoni dhe Serbi, ky raport përllogaritet 105 djem të lindur për çdo 100 vajza.
Disa deputet të opozitës britanike ranë dakord të miratojnë një ligj të posaçëm për të bllokuar një Brexit pa marrëveshje. Nuk përjashtohet asnjë mocion mosbesimi ndaj qeverisë dhe shtyrja e fatit të daljes përtej 31 tetorit. Kryeministri Boris Johnson ndërkaq ka paralajmëruar se mund ta mbyllë përkohësisht parlamentin me qëllim për të penguar përpjekjet e opozitës. Deputetët e opozitës britanike ranë dakord të bllokojnë daljen e vendit nga Bashkimi Evropian pa një marrëveshje, duke miratuar një ligj të posaçëm në parlament për të diskutuar